Përshëndetje të ndërruar shikues, jeni me lajmet në radio-televizionin publik të Kosovës. Dy pikat kufitare në Bërnjak e Jarin janë hapur, ndërkohë dhe barikadat e vendosura nga sërbët lokal janë larguar. Pas 21 ditësh blokim në pikën kufitare në Jarin, policët dhe doganjerët janë zëvendësuar nga kolegët e tyre. Policia e Kosovës ka thënë se liria e lëvizjes së lirë për andalimi akteve kriminale dhe ofrimi sigurisë janë në dobitë të gjithë qytetarëve dhe se për këtë policia në vazhdimësi do të angazhohet duke bashkëpunuar ngushtë me institucionet vendore dhe ato ndërkombëtare. Kryeministri Albin Kurti tha se s'ka pasur asnjë marrëveshje të fshehtë me Serbinë për largimin e barikadave në veri. Në një intervist për Kosova Press, ai deklaroi se garancia e vetme që u a kanë dhënë ndërkombëtarëve ka qenë se s'ka lista për arrestime në veri. Kurti e mohoi kategorikisht se ka dhënë garanci për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ai tha se për shtensionimin e situatës në veri ka pasur takime vetëm me Kforin, Euleksin dhe me ambasadorët e Quintet, veçmas me atë amerikan. Siç ka deklaruar Kurti, ditët e fundit ka pasur angazhim të shtuar të tyre për largimin e barikadave, pasi policia e Kosovës ka treguar vendosmërin për t'i larguar ato. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Jeff Hovenier ka thënë se kryeministri Kurti e ka dëgjuar kërkesën e SBA-s ai përket barikadave që të mos ndërmerrte ndonjë veprim të shpejtë dhe të njanshëm, meq gjëra do të komplikoheshin. Në një bashkëbisedim me gazetar, Hovenier tha se themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe nuk ka opsion dhe se kjo është një marrëveshje ligjërisht e obligueshme. Ministri Punëve të Jashtme i Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani, ka biseduar me Gabriel Escobar, zëvendës ndihmës sekretari i shtetit dhe përfaqësues special i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor. Në këtë bisedë, mes tjerash, është folur edhe rreth situatës në veri të Kosovës si një çështje e rëndësishme me ndikim më të gjerë në rajon. Bashkëbiseduesit kanë rikonfirmuar mbështetjen për vazhdimin e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, duke bërë thirrje për aktivitete për mos eskalim të situatës. Vendosja barikadave tash e disa herë në rrugët që lidhin Kosovën me Serbinë, sipas njohësve të çështjeve politike në vend, nuk do të duhej të tolerohej nga ana e bashkësisë ndërkombëtare. E që skenar të tillë të mos përsëriten, ata thonë se Kosova e Serbia duhet t'i kthehen negociatave. Barikadimi i rrugëve në veri të vendit nga serbët lokal për 2 javë rresht është sinjali më i mirë se sa shumë potencial destruktiv ka në Kosovë dhe sa ka rëndësi që Kosova dhe Serbia të ulen në tavolinën e bisedimeve, kështu e vlerësojnë analistët kosovar. Sipas Mazlum Baraliut, ajo që ka ndodhi në veri të Mitrovicës nuk do të duhej të tolerohej nga bashkësia ndërkombëtare. Pikrisht për të shmang dialogut janë shkaktuar këto obstruksionen nga Beogradi dhe Beogradi nuk do në marveshe, këte du të kuptoj edhe bashkimi Europian, edhe bashkësia ndërkombëtare, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që nuk po e kuptojnë dhe nëse kuptojnë sa ma parë nuk do t'i binin qaf, as qeverisë, as popullit Kosovës në këtë mënyrë sepse jam i bindur që marveshe përfundimtare nuk do t'ketë. Analisti Artan Muhaxheri thot se me anë të marveshjes do të zvoglohej edhe mundësia për përsëritjen e skenarëve në të ardhmen, të cilët janë të dëmshëm për Kosovën, Serbinë dhe gjithë rajonin. Mendoj që edhe retorika do të ashpërsohet dhe kërkesat do të jenë shumë më të qarta, shumë më të drejtë për drejta, sepse nuk ka shumë logjikë pra që të ketë kaq shumë insistime ndërkombëtare, ndërsa në anën tjetër të mos ketë një reagim të intensitetit njëjt nga dy liderët, kur e mira është për rajonin, e mira është për dy vendet respektive, pra që më në fund të normalizohet kjo pjesë e Ballkanit dhe që të synohen etapat të reja historike. Edhe pse bashkësia ndërkombëtare ka bërë thirrje që palët u kthehen bisedimeve, ende nuk dihet se kur do të ndodhë takimi i radhës mes Kosovës dhe Serbisë. RTK ka adresuar pyetje edhe në adresë të zëdhënësit të BE-s Peter Stano lidhur me këtë çështje, por deri në kohën kur po raportojmë, ai nuk është përgjigjur. €37.5 milion ka ndarë qeveria për sigurim të furnizimit me energji elektrike, nga të cilat 20 milion janë ndarë për korporatën energjetike të Kosovës, ndërsa mbi 17 milion për operatorin e sistemit të transmisionit dhe tregut për pagesat të borxheve ndaj rrjetit evropian të operatorëve të sistemit të transmisionit të energjisë elektrike.
Kështu ka vendosur kabineti qeveritar në mbledhjen e mbajtur në mënyrë elektronike. Sipas këtij vendimi, mjetet merren nga kursimet buxhetore. Pas këtij vendimi ka reaguar ish kryeministri Abdulla Huti, i cili tha se 17.5 milion euro janë darë për buxhetin e për borxhin e furnizimit të komunave veriore me rrymë. Kec dhe Kesko ka njoftuar se furnizimi me energji elektrike në Kosovë është i qëndrueshëm në një komunikat për media. Thuhet se në prag të festimit të vitit të ri për të rritur sigurinë e furnizimit janë mobilizuar 400 punëtorë, të cilët do të angazhohen në tër territorin e vendit me rastin ndonjë të papriture ose dëmi eventual në rrjetin e shpërndarjes. Tutje Kec ka bërthirje për shfrytëzim racional të energjisë në mënyrë të mos ketë ngarkesë në rrjet. Shumë shtete kanë filluar vendosjen e kufizimeve në udhëtime për qytetarët kinez për të ndaluar virusin që po importohet, ndërsa shkencëtarët paralajmërojnë mos nxitje të frikës dhe ksenofobisë. Kina sërish po lufton me shpërthimin e saj më të madh të Covidit, që kur braktisi qasjen e saj të rrept të zero Covid dhe rihapi pjesërisht kufirin e saj 3 vjet pas pandemisë. Kjo shkaktoi një rritje të udhëtarëve të etur për të rezervuar fluturime jashtë vendit, por gjithashtu ngjalli shqetësim në mesin e disa qeverive jashtë shtetit, ndërsa rastet e Covidit në Kinë po rriten me shpejtësi. Pothuajse gjysma e 212 pasagerëve që mbërritën në aeroportin e Milanit të Italisë nga Kina të hënën rezultuan pozitiv në Covid, than mediat italiane. Ndërkohë, SBA dhe Japonia kanë vendosur kufizime, e Franca dhe Britania e Madhe e kanë bërë të qartë se janë gati të mirpresin udhëtarët kinezë. Në gjithë këtë, Kina është deklaruar se situata e saj me Covid ishte nën kontroll dhe akuzoi mediat perëndimore për shtrembërim të lajmeve. Qendra Evropiane për parandalimin dhe kontrollin e sëmundjeve tha se rritja e rasteve në Kinë nuk pritej të ndikonte në situatën e Covid në Bashkimin Evropian dhe i quajti kufizimet për udhëtarët nga Kina të pajustifikuara. Ishte kjo tëra për këtë edicion. Ju faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.